No vazhdim ju sjellim disa pamje mjaft të bukura nga mbrendjeja e shpellës së fshatit Gjenovic. Fotografitë janë dërguar nga një shikuesi televizionit Globi. Për këtë shpellë dihet pak, me plot gojmën do thuhet se është një monument i lashtë natyror që gjendet në territorin e fshatit Gjenovic, por që mbetet ende një bote pa zbuluar, edhe pse mendohet të jetë ndër një shpellat më të mëdha të rajonit të Ballkanit dhe më gjerë. Në mesin e popullatës lokale njihet si shpella e Gjenovicës. Gjithsesi, kjo shpellë nuk do të mbetet edhe shumë si një mister. Vitin e kaluar ajo u vizitua nga një grup ekspertësh dhe kjo fal komunës së Gostivarit. Qëllimi i gjithë këtyre aktiviteteve është që kjo pasuri natyrore, kjo shpellë, të bëhet një vend atraktiv për vizitorët vendas dhe ato të huaj. Nga zyra për zhvillim ekonomik lokal pranë komunës së Gostivarit, thonë se edhe asfaltimi i rrugës Gjenovic-Sërnov, që është në vijimin e sipër, do të shërbejë mase në drejtim të vënjes në funksion të kësaj shpelle, të rrallë dhe unikale për regionin e Gostivarit.